Qendrës Klinike Universitare të Kosovës i mungojnë shumë pajisje dhe aparatura mjekësore. E për këtë qëllim, Ministria e Shëndetësisë hapi tender për pajisje mjekësore për disa nga klinikat e saj në vlerë 1.921.000 euro. E përmes një përgjigje elektronike, MSH-ja tha se do të ketë furnizim me instrumente dhe inventar medicinal, të cilat nuk kanë qenë më parë në sektorin publik. Jam planifikuar investime në klinikën obstetrike ginekologike, ku parashihet furnizimi me pajisje mjekësore për fertilizim të asistuar mjekësor, si dhe furnizim me instrumente dhe inventar medicinal për sallën e frytënimit të asistuar mjekësor për të funksionalizuar këtë shërbim, që nuk ka ekzistuar në sektorin publik. Me pajisje mjekësore do të furnizohet edhe klinika e gastroenterologjisë me hepatologji, klinika e urologjisë dhe klinika e kardiologjisë sipas planifikimit të SSKUK-s. Një transformim rrënjësor është paraqitur edhe për klinikën e oftalmologjisë. Megjithatë, klinika kirurgjike Torakale në ÇKUK kishte parashtruar kërkesë për furnizim në mungesë të disa aparaturave, derisa me disa prej tyre janë furnizuar tashmë. Por drejtori i kësaj klinike Nazmi Kolgeci thotë se janë në pritje edhe të disa aparaturave tjera të cilat nuk janë në këtë klinikë. Ato që kemi furnizuar që ka qenë më e domosdoshme ka qenë një aparaturë që është e vacit ose torakoskopia, po tani kjo aparaturë është mjaft moderne edhe është në funksion, kemi filluar me ta. Presim edhe me pectus bar, bëhet fjalë tek pacientët që kanë deformime të gjoksit. Është një aparaturë që na shërben shumë për korrigimin e këtyre deformiteteve të gjoksit. Sipas MSH-s, zotimet e qeverisë së Kosovës për shëndetësinë publike po realizohen siç janë planifikuar me buxhetin e vitit 2023.